Nga qargu i Korçës në atë të Elbasanit ka udhëtuar kryeministri Berisha këtë të mërkurë të fundit elektorale në mitingjet përmbyllëse për zgjedhjet e 23 qershorit. Në juglindje të Shqipërisë, Berisha është ndalur në orët e para në inaugurimin e rrugës së re, Miras Bilisht, ndërsa më pas ka vejuar serinë e tubimeve elektorale. Fillimisht në qytetin e Bilishtit, ku kërkoi votat e banorëve të zonës për të shkëputur sipas tij nga shkuara e largët që premton Partia Socialiste, ku vota hidhej me plumb. Ata që i quajnë votat plumba, ata i përkasin të shkuarës së largë mendësit e tyre, në kohën kur diktatura u hipte kokra plumi për t'i hedhur në një kuti për armikun. Ndërkohë në orët e mbrëmjes, Berisha është ndalur në Korçë, ku ka premtuar më shumë zhvillim nëse fiton një mandat të tretë 4 vjeçar. Ashtu si që është bërë zakon tashmë, një pjesë të fjalimit të kreut të qeverisë e ka zënë rivali i tij Edi Rama. Berisha e kërkon të Ramës të bëjë transparent aktivitetin e tij financiar. Zoti Rama, njeriu më i fuqishëm në Kongres të Shteteve të Bashkuara, kryetari Komisionit të Jashtëm për Europën dhe Azis, ka kërkuar zyrtarisht një hetim për ju për larje parash për 80.000 dolar. Jepu shpjegim shqiptarve. Jepu se kjo është e vërtet si dritë e diellit. E ka mbyllur këtë ditë elektorale nga qarku i Elbasanit, i cili prodhon 14 mandate deputetësh, 2 më shumë se Korça. Edhe nga kjo zonë, Berisha ka bërë një rezume të arritjeve të qeverisë në këtë 8 vjeçar. E më pas ka premtuar më shumë investime në infrastrukturë, arsime e shëndetësi, ndërsa është zotuar se do të rrisë rrogat e pensionet.